Ai pomban fort dorën e babait të ti. Me këtë po i tregon se gjendja shëndetësore është e mirë. Shkëlqim Zogaj pas një operacioni të rëndë dhe 20 ditë qëndrimi në kom, u rikthye përsëri në jetë. Ditë më parë, 17 vjeçari ishte goditur me vetur aksidentalisht nga vet profesori i tij, derisa ishte duke u kthyer nga shkolla për në shtëpi. Lajmi se djali i tyre është aksidentuar kishte tmerruar familjarët. Babai i tij, Faik Zogaj, thot se nuk ka asgjë më të rëndë se të shohësh fëmijën tënd në gjendje të rëndë shëndetësore. Ka ardhur një fshatar, më ka njoftuar, do të thotë, ish shumë e tmerrshme, më thon se shkoi se ky djalë në emergjencë. Ku më shkuat ato? E kom po jollin të merushëm, ku më thirë dhe të të policinë, ku më thirë ndihmën e parë, e cila është vanu pak për shkak të rrugës, po mu minutat më dëkshin që janë buhur, edhe ish tepër atë mershme, sa që nuk mujt vetën me përmbajt. Mirë po, tash gjendje djalit të ti, po përmirsohet a ishtë shumë i lumëtor. Operimi ka posë një sukses tjerëzakënëshëm, edhe sot është muj me tonë që 80% është në gjendje do të mirë. Shkëlqimi në ditën e aksidentit ishte dërguar në emergjencë pa shenja jete. Arber Mekaj, neurokirurg në qendrën klinike Universitare të Kosovës, tregon se pacienti kishte gjakderdhje në tru. Pas ekzaminimeve radiologjike, konstatohet se gjendja tina kishte shumë lëndime trunore, ku kishte gjakderdhje të madhe, edem të indi trunore, pra ajtje dhe me një gjendje të përgjithshme shumë të rëndë. Ne në njërë urgjente jagëm indikacion për trajtim kirurgjik, ku arrim që ta largojmë pjesën e ashtë në pjesën e djathtë të kokës, të largojmë atë gjakderdhje cilja ishte aty, pastaj dhe më thonë që indi trunore të jepet një mundësi për të ekspanduar apo një hapësirë shtesë. Me që razë të më thonë arim që të ndalim që akderitin, i një të nërë këthejet dhe ne vendosim që ashtin mos të këthejim, po të vendosim të ruajmë në mujna, do meni që në të ardhën aj ashtë të këthejet për seri, dhe më thonë në vendin e vetë ku ishte gjatë intervenimit kryet kjo defekt kockor. Pas operacionit, shkëlqimi ka qëndruar për dit me radhë në mjekimin intenziv. Fillimisht ka qenë një gjenë jeron, edhe me një mos të thojmë tashti një perspektive sanë që ka qenë nga të thuja ikun, po një punë që e kemi bo edhe që u bo prej emergjensë në salën operative edhe të neve këto, ka shku punë ambarë edhe shkelqimi sot me datë 26, dhe më thonë të mujtë në para dite, e kemi bo në transfer në reportin e neurokirurgjisë për trajtim të më të tjeshëm. Shkëlqimin, kërë kemi pranu këtu, nëse shprehem në terminologjin mjekësore me një Glasgow, dhe më thonë në vlerësim të pikve, të rurit, është diku ka qenë 5 pikësh. Mirë për sot, në kemi transferu 14-15 pikësh. Si pas ti, vetëm gjatë muajit shtator në intenziv kanë qenë 14 persona të aksidentuar, ku 11 prej tyre janë vendosur tashmë në klinikat e duhura për trajtim të më të tjeshëm.